Jo ndryshim këtu në politikën britanike apo një tjetër lajm sensacional, miq të dashur, do të diskutojmë me të ftuarit tanë miq të këtij programi këtë mëngjes, Naim Hasani, aktivist, jurist, sigurisht banor i Londrës, dhe komshiu i tij Daniel Nikolla, një tjetër aktivist. Jo, sigurisht nuk e kemi ftuar se është komshiu i tij, por është pjesë e diasporës për Shqipërinë e Lirë. Mëngjes të dyve, mirëseerdhët. Mirëmëngjes, mirëseerdhët. Mirëmëngjes, kënaqësi të jemi ju. Tani le ta fillojmë nga artikulli, mos themi fillimisht me faktin, por me artikullin. Cili ishte mendimi i parë që patët kur lexuat këtë pjesë nga Daily Mail? Fillojmë me zotin Hasani, më pas Nikolla. Faleminderit. Daily Mail është tabloidi më i ndoshta një ndër tabloidet më nacionaliste në Britani dhe padyshim artikujt bombastike janë tipari kryesor i kësaj gazete, dhe artikujt bombastike janë baza e lexueshmërisë së këtij tabloidi, dhe padyshim në këtë nuk mund të mos rinë papërfshirë dhe shqiptarët. Padyshim kriminele ka kudo, kriminela shqiptar, kriminel nuk ka komsi. Është me të vërtetë absolutisht e dhimbshme që një numër jashtëzakonshëm shqiptarësh kanë rritur me gomonën në Britani duke rrezikuar jetën në mënyrë të përditshme, dhe është katastrofike që kriminalët që organizojnë të trafik të jashtëzakonshëm të qenëve të njerëzore akoma reklamojnë udhtime në farë mënyrë në këtë situatë, janë udhtime të vdekjes. Dhe autoritetet britanike, autoritetet franceze, bashkëpunim edhe me autoritetet shqiptare duhet merren me identifikimin, lokalizimin dhe neutralizimin dhe quajtjen para drejtësisë të këtyre kriminalëve. Padyshim ata që kthehen nga Britania nuk janë vetëm kriminalët që kanë kryer vepra të ndryshme, sidomos veprat për kultivimin e kanabisës apo drogave të forta. Ka edhe nga ata që nuk kanë leje për qëndruar në Britani, dhe padyshim nëse mbaron e drejta dhe gjitha mundësitë ligjore janë shtërruar, nuk ka rrugë tjetër veç sektimit në vendin tënd, ose në qoftë se ti nuk ke pas në herë arsye për qëndruar në Britani, pa dëshim që të jesh, por për sa i përket kriminelve, ligjet në Britani janë shumë të rrejta, dhe në qoftë se ke kryer një vepër penale mbi 12 muaj, automatikisht deportohesh nga Britania dhe nuk mund të kthehesh për një periudhë 10 vjeçare në Britani, dhe në qoftë se kthehesh nga data 28 qershore 2022 në hyrë në fuqi, do të thotë që në qoftë se kthehesh në Britani mund të kesh 5 vite burg, edhe po ashtu duhet bësh edhe pjesën e dënimit të mbetur si kriminal. Shtimi i fluturimeve ndaj Shqipërisë, padyshim do të bëndë një lajmë shumë të mirë për Syrin Abramovën, por padyshim ata çdo person ka të drejtën e mbrojtjes së vet, kriminal apo jo. Por në qoftë se mundësitë ligjore është erojnë, atëherë duhet të kthehen në vendin e tyre. Krimi i këtyre ose kriminelu apo emigrant paligjme, kushdo që qoftë, nuk është për mua një gjë tepër sensacionale, kjo ka qenë gjithmonë dhe ka ekzistuar gjithmonë. Gazeta Daily Mail pa tjetër vendos që ta kthej Shqipërinë në qendër të mendjes, dhe për mua nuk është një gjë jashtëzakonshme. Nikolla? Atëherë, pa çka se për Daily Mail bashkohemi me avokatën e nderuar, unë mendoj që në fakt ky artikull është shumë realist, është një nga ato artikujt që them drejtën nuk e kam parë shpesh në mediat shqiptare të aq mirë të artikuluar. Pra ato detajet që janë përdorur në artikull nga Daily Mail, që nga mënyra se ku ato e bëjnë atë aktivitetin e tyre kriminal deri tek ardhja në Shqipëri, takimi me ato fotot e takimin me familjen edhe çdo gjë tjetër që kanë bërë me aktivitetin e tyre, ishte shumë mirë i kopësitur, më duk mua, dhe në fakt duhet na bëj që të reflektojmë edhe më tej në lidhje me aktivitetet që një pjesë e të rinjve shqiptarë që për fat keq me dëshirë apo pa dëshirë, për shkak se kanë mundësi apo më shpesh nuk kanë mundësi që të punojnë legalisht në Britaninë e Madhe, përfshihen. Mund duhet që për ne është një artikull që realisht na bën një reality check edhe na tregon se cili është ai realiteti të cilin shqiptarët apo një pjesë e të rinjve shqiptarë që vinë në Britani e hasin çdo ditë përtej komunitetit që është profesional dhe është i aktivizuar dhe në komunitet britanik.
Në fakt, Daniel, është ky një operacion, sipas mendimit tuaj, gjithmonë që nis dhe përfundon vetëm me personat me precedent penal që kanë kryer vepra penale apo janë marrë me trafik të lëndëve narkotike në Angli, apo do të vijojë më pas edhe me persona që bëjnë një jetë rregull dhe disponojnë gjithë dokumentacionin e nevojshëm për të jetuar dhe qëndruar në Angli? Për sa kohë në Britani kemi avokat shumë të mirë si dhe zoti Hasani, besoj që është i bëhet më e vështirë puna e home office-it apo çdo departamenti tjetër në Britani për të kthyer këto emigrant në çdo lloj statusi që ato të jenë në Britani apo çdo lloj shkelje të ligjit që ata të kenë bërë. Mund të ketë një rritje të numrit kthimeve, por në fakt këtu prapë bashkohemi ku mund të them që kthime apo deportime në Shqipëri nuk është hera parë që ndodhin, ka pasur dhe më parë, dhe kjo e bën atë lajmin pak më sensacional dhe më larg realës, sepse pse flitet vetëm tani për këto kthime, pse nuk është folur dhe më herët. Kthime ka për qytetarë nga e gjithë bota, edhe nga Commonwealth-i që kanë pak më të lehtë për të migruar në Britani, ka gjithkohon shtetet e Afrikës, Azis, qytetarë që shkelin ligjin dhe që klasifikohen direkt si kriminal në Britani janë të shumta. Zotë Hasani, për ju, a krijon kjo terrenin? Jo, kuriozitetin në fakt lidhet pikrisht me krijimin e mentalitetit që e lehtëson deportimin e çdo shqiptari, jo kriminal dhe jo vetëm. Okay, falenderoj Danielin, të bërë një ndërhyrje shumë me vlerë. Për sa i përket shqiptarëve në përgjithësi, në qovë se ti ke leje qëndrimit në Britani dhe jeton në mënyrë të ligjshme, për sa kohë që je në mënyrë të ligjshme, është absolutisht e pa mundur që të ndalohesh dhe të kthehesh në Shqipëri. Kja është e qartë, ligji britanik nuk lejon askënd që t'i shkelen të drejta dhe lirit themelore dhe pa dëshim puna e avokatëve është gjithmonë mbrojtja e ligjit dhe drejtësisë dhe barazisë të shtetasve. Për sa i përket deportimit në masë, faktikisht deportimi ka të bëjë me kriminalt. Ata që kanë bërë vepra kriminale, në një farë mënyrë kanë dëgëritur që do t'jetë edhe pjesë e pasojat që do ndodhin dhjen bita që do t'ati krimeve të tyre, do t'jenë pjesë e asaj që kanë gjelur ata të bajnë. Por nuk mund të vinë në të njëjtën situatë qytetarë të ndeshëm, ata që janë këtu në mënyrë të ligjshme, që kontribuojnë në çdo aspekt të jetës britanike, dhe padyshim ata duhen vlerësuar, duhen krijuar gjitha kushtet që komuniteti shqiptar në Britani të ecë ashtu siç ka ecur deri tani, absolutisht i barabart dhe është në çdo sferë të jetës politike, ekonomike, sociale, kulturore, shoqërore, si ta thuash ti në Britani, por nuk shoh që do të kemi një val të jashtëzakonshme. Britania duhet të zbatojë ligjin. Nëse nisja e brendshme e cila patenton të ndryshojë ligjin, do nxjerr një ligj që do të jetë për dëbim masiv të atyre që kanë ardhur nga Shqipëria, sepse nuk kanë asnjë të drejtë për kërkuar azil, padyshim që ajo do të parashikojë edhe një bitej të fortë ligjore në përballjen e saj me gjykata, me padyshim me ata të cilët kanë vërë ligjin, dhe nuk mundet ministja e brendshme të nxjerrë një politikë që është kundër konventave ndërkombëtare, konventës ndërkombëtare për refugjatët dhe konventës evropiane për të drejtat e njeriut. Nëse Britania vendos të dalë nga konventa evropiane për drejtat e njeriut, atëherë duhet të paraqesë një listë të ri që ka themel të shëndoshme demokraci, përndryshe qeveria do të përballet me betejat forta ligjore, padyshim. Megjithatë, zoti Hasani, mendon se ky deportim që tashmë Anglia po bën ndaj shqiptarëve, mendoni se do t'i pengojë shqiptarët të kthehen sërish në Britaninë e Madhe, një nga vendet më të preferuara, le të themi, të shqiptarëve për t'u larguar nga vendi? Është krijuar një konceptim i gabuar që në Britani mund vish me gomone të rrish në Angli të jetosh dhe të punosh pa problem. Kjo është faktikisht luan padyshim në muzikën e atyre kriminalëve që organizojnë një trafik të tillë. Nuk është lehtë që të qëndrosh në Britani, nuk është lehtë të punosh, punëdhënës si në qovë se merë një person që është i pa dokumenta dhe i pa leje qëndrimit në Britani, në qovë se gjendë duke punuar, punëdhënës si ka një gjovë 10.000 pound, dhe personi që gjendë duke punuar qovët në kap dhe kthejet në Shqipëri, janë pasoja shumë të forta
dhe nuk është Britania vendi që ata mendojnë që mund vishtu, të vishtu në dover të tush ka marrë përpunuar në Britani dhe tjesh gjithë shka tjetë në regullë. Nuk ka dhe nuk ka pasur dhe për momentin nuk duket se do të ketë emigracion që të vishtu e tush të ndih ka marrë përpunuar në mënyrë paligjshme. Mund të vishtu në Britani dhe të punosh pa dyshim në rrugë ligjore dhe në basë të sistemit pikve që ka Britania, në qofë se vjen në mënyrë paligjshme duhet të presësh që në që s'ke absolutisht asnjë të drejtë për qëndruar në Angli dhe ke artu vetëm për të punuar, për mirësuar jetën e familjes, fatkeqësisht Britania nuk është për atë në atë sistem dhe mund të presë që të thesh në që ose vjen kontakt me autoritetet britanike. Nuk është Britania Itali, nuk është Greqi, nuk është Gjermani dhe nuk është atë Spanja për Francë. Ka absolutisht ligje të veçanta. Prandaj e bën Britaninë një shtet të tillë të fortë që respekton të drejtat e njerëzit. Një shtet i fortë, zoti Hasani, ndalojmë pak në aspektin social dhe futemi tek kronika zezë. Tani, Britania i ka deportuar këta qytetarë që ka deportuar me bindjen absolute dhe vendim të formës prerë nga gjykata që janë kriminele, apo jo? Padyshim, në qoftë se je dënuar nga gjykata. Patjetër. Po flasim për nuk fiton, je padyshim kriminal. Atëherë, nëse po flasim për kryesisht për rrjetet të trafikut, si ka mundësi që Anglia nuk ka bashkëpunuar në asnjë moment me autoritetet shqiptare për të vazhduar këtë hetim këtu, për të kuptuar se cili është rrjeti i trafikantëve, cili është rrjeti i trafikantëve të qenieve njerëzore për dhe i kokainës, gjithashtu dhe mbështetja që logjistike që ata kanë këtu, pse jo më kot e theksojnë që u pritën me makina luksoze, ama ka një suport këtu, ka njerëz që e mbështesin ata aktivitet palishëm këtu, a ka një vazhdim hetimi? Apo është pak publicity stunt, si që tonë kolegët tuaj? A e mund t'jenë publicity stunt për Shqipërinë, për autoritetet shqiptare, por për Britaninë është një punë serioze. Aha. Në qoftë se ke bërë një vepër kriminale dhe je dënuar për më shumë se 12 muaj, automatikisht duhet të deportohesh nga Britania, vetëm në qoftë se kusht ke arsye shumë të forta se mund të qëndrosh në Britani, edhe ata me që kanë nga 2-3 fëmijë kanë shumë vështirë për të qëndruar në qoftë se kanë bërë vepra kriminale. Por në Shqipëri autoritetet britanike kanë një bashkëpunim me policinë dhe organet lizbatuese shqiptare, sa i përket transferimit të informacionit, por problemi i madh është në Shqipëri, siç dihet, dhe një nga arsyet sepse shqiptarët largohen është mungesa e ligjit, e rendit, e shtetit ligjor dhe e punës të pavarur të organeve lizbatuese në Shqipëri. Prandaj është edhe nga ato është pse i presin me Range Rovers, si thua ti apo një tjetër. Autoritetet shqiptare duhet të shikojnë se çfarë bëjnë qytetarët e vet dhe kriminalët nuk duhet të jepet dorë lirë askund, përfshi edhe në Shqipëri, nëse do të kemi një shtet demokratik ku zbatohet padyshim ligji dhe drejtësia. Për ju zoti Nikolla? Mund duket pak ironike që edhe jam sigur që kështu duket edhe qytetarëve të Britanisë që dikush që konsiderohet kriminal pasi ka humbur betejën gjyqësore kthehet në Shqipëri dhe pritet me gjithë të mirat, me Range Rover dhe me çdo gjë. Dhe në fakt kjo më bën të reflektoj se ne si shoqëri në mendimin tim nuk është se këto persona që merren me këto punë të pis apo themi në perëndim apo kudo në botë mbasi lënë Shqipërinë, nuk është se ne i dënojmë si shoqëri. Pra, ata kur kthehen në Shqipëri sigurisht ka një festim apo një diçka të ngjashme për shkak se ata u kthyen dhe janë prapë pjesë e familjes edhe komunitetit që i përbën. Por nuk është se shteti vet ka një program po themi rehabilitimi të një personi që ka qenë dënuar dhe tani kthehet për të integruar sërish në shoqërinë shqiptare, nuk është se ka një politikë se me çfarë do merren këta persona kur të kthehen në Shqipëri, ku mund të investojnë atë kapital të tyre njerëzor, sepse ka dhe persona që kthehen në Shqipëri jo vetëm se janë marrë me rrjetin e drogës, por edhe sepse kanë humbur çështje të tjera gjyqësore. Pra ka disa gjëra që në gjykimin tim na faturohen ne si vend, dhe janë njësër proceses që duhet i zhvillojmë. Pastaj Britania sigurisht do ketë dinamikat e tyre për shkak politikës brendshme dhe për shkak të atyre statistikave që ata bëjnë me vendin e tyre çdo vit. Kështu që në këto kushte mendoj që kjo gjë do vazhdoj edhe ne si vend duhet që realisht të reflektojmë dhe të kuptojmë jo vetëm pse po kthehen dhe pse janë marrë me këto punë në Britani, por edhe të vazhdojmë të lobojmë për
për mbasi një normalizim të mëtejshëm apo një zhvillim të kushteve për vizat profesionale midis Shqipërisë dhe Britanisë. Ashtu qoftë atëherë, zotë Nikolla, zotë Hasani, ju falenderojmë për kohën, ju përshëndesim. Ju falenderojmë, ditë mbarë. Falenderojmë ju, ditë mbarë. E më dhëmë këtu me largime të miqtë dashur, do të fillojmë të flasim pas pak për afrimet, se u lodhëm. Tani do të kemi një shkëputje të vogël publicitare.